Shqipria i shmange të armëve kimike. Me këtë titull një shkrimi i BBC-s, duke edhe në apsir vendimit të Shqipris kundër pjesë marjes në procesin e shkatrimit të armëve kimike siriane. Në sajtin online të BBC-s, tuet se Kryeministri Shqiptar nuk pranon të shkatroj arsenalin sirian në teritorin e vëndit të ti. Pas dy didësh protesta në Tiran dhe në qytetet e tjera të Shqipris, Kryeministri i vëndit ju përgjit shëqëris civile. BBC nënvizon në se vëndi balkanik, Para pa ko është shkatroj rezervat e veta kimike dhe shëba i kërkojnë dim në procesin e qmon timit të arsenalit Sirian. Edhe në Euronews gjenë apsir shkrimi me titull Shqipria nuk do të shkatroj armët kimike Siriane. Agencia e lajmeve Associated Press pak minuta pas deklaratës e Kryeministrit Shqiptar thekson. Shqipria refuzoi kërkesën e shëbaz për shkatrimin armëve kimike në Shqipri dhe Kryeministri Ministri këti vëndit tha se Shqipria e ka të pa mundur të marë pjesë në këtë operacion. Reuters gjithashtu je pjehon këti lajmi për me citimit. Shqipria hodhi poshtë kërkesën e shëbave për të shkatruar armët kimike siriane në teritorit e saj, dhe kjo me justifikimin se nuk është e gatshme të përbaloj procesin e asgjusimit arsenali të arsenalit të lëndëve toksike siriane. Fox News komenton se vëndi i vogël dhe i varë fër Balkanik, Shqipria njoftoj se hedhë poshtë kërkesën e shëbave për shkatrimin armëve kimike siriane. Lajmë ky që gëzoj mira protestuës që rini në priti të vendimit para zyrës së krye ministrit. Pas Norvegjis, Shqipria bëhet vëndi dytë në listën e shteteve që refuzojnë kërkesën e shëbaz për shkatrimin e armëve kimike të Siris. Kjo lëvizje devion vion projektin Amerikan rrëdhë kësaj qështje të cilësuar politikisht delikate shkruan e përdishmja New York dhe New York Times. Televizioni Rus, Russian TV, ndër të tjera citon se qindra protestuës që i than jo sjelje së mira ton beturinave toksike të Siris, e detyruan qeverin shqiptare ta refuzoj këtë opcion. Edhe mediat e vëndeve fshinje kanë pasqyruar me njërë lajmin. Raj News 24 shkruan se Shqipria nuk i do armët kimike siriane, duke cituar kërë ministrin Rama se Shqipria e ka të pa mundur të përfshjet në këtë operacion. Ndërsa, Korjere de la Sera vë në dukje faktin se deklarata e kërë ministrit u bë kërë jashtë se lisë e kërë ministris protestonin me mira njërës prej më shumë se 24 orësh.